Edhe pse dy muaj para zgjidhjeve të përgjithshme, qeveria ka vendosur që të autorizojë Ministrinë e Infrastrukturës të japë me koncesion triportin në Vlorë. Ky vendim është publikuar në fletoren zyrtare. Bashkë me Ministrinë e Infrastrukturës do të jetë edhe ajo e bujqësisë që do të merret me këtë procedur, pasi aktualisht ky port shërben për peshkim. Forma që do të negociohet është ajo me partneritet publik privat, thuhet në vendim. Aktualisht ky është një port jashtë standardeve dhe nuk ofron infrastrukturën e nevojshme për peshkatarët. Burime nga Ministria Infrastrukturës thonë se synimi është që triporti Vlorës të shëndrohet në port Malrash dhe Peshkimi, ndërsa porti aktual në këtë qytet të bëhet turistik. Nuk dhjetë enda arsua pësi qeveria vendos të ashvilloj këtë port me koncension, pasi me fondet qeveris italiane në total janë 25 milion euro që do të investohen për të modernizuar të raportet e peshkimit në vënd, a i vlorës, i dursi dhe i shëngjinit. Si pas të dënave janë artuar dhe projektet për katë se ku vetën për triportin në vlorë nevojitën 14.5 milion euro për të rindërtuar nga e para. Por burime pranë Ministrisë Bujësisë thonë se koncesioni do të prek një pjesë të këti porti kërësisht për shërbimet për malra. Vlora është rasti i dytë pas atit të dursit që qeveria synon të ndërtoj port turistik duke i shvendosur shërbimet portuale në një zonë tjetër.